nga organet tona dhe bashkë me organet nërgumtare të pranishma. Kreju tashi aktuali këqësës tha që me zërë zedet nuk mund të mba. Që mund të lërësot fillim është një deklarat e tilë, pa vashë që sëtë pra tha që do të bëjmë përpjekje po, të ushtrojmë, të organizojmë zedet pra për të mënsuar ushtrimin e të drejtës së votës. Apo është diçka që do të thosha para gjikuse, sepse në ratë parë, a zotëri me respektin matë mandaj nuk ka përvojt madhenë në një institucion të tjilë dhe dyta nuk thua ashtu lehtë, sepse përfaqëson një institucionet për kacë dhe procesit zgjedor është obligim kushtetus. Zgjedet duhet bërë për pjekve që të mbahen. Nuk po them në asim një që në kushtet a normale dhe në kushtet të rëzikshme të sigurisë, nga aspekt të sigurisë të mbahen. Por unë mendoj që institucionet për kacën e kemi tri kategori të institucionet të sigurisë që e bëjnë sigurin atje dhe këto kanë atë mision dhe atë përgjësi dhe të duhet ta bënin. Nuk janë gjithë qytetarët atje të ngritur, janë grupet kriminale të cilat thjeshtë lethe shpejt por dhe trojnë. Por edhe troj. qytetarët ndikohen me pasaj për këtyre grupeve? Po ato qytetarët, deri tash nuk janë ndikuar, por ne nuk besoj që presin nga jo që shojnë me dim, kemi një përvojnë ne edhe me mori institucionale dhe qytetare, që binizet vjetë dhe qytetarët me gjithat ma shumë janë manipuluar, janë detyruar, janë shantajuar, e ma herët nga disa grupe tjera, rojet e urës, e të urs, tjera strukturat të mbrojtës ashtë të qytur civile, tani nga një, nga një struktur të themi gjusëm a, politike legale, gjusëm kriminale, si që është lisa sërbet, cilën vete kemi kryuar fatkesishtë përfajsusit ta në Bruxelles, produkti Beograd dhe sënimi Beogradit për të blokuar jetën institucionalet komunitetit sërb, duke përjashtuar gjitha ta segmente politike, parti politike, të cilat kishin filluar me vitet të ratë integrosh institucionet tona. Pra është fajë edhe i juni, si do qoftë nuk është gjendja aqë alarmante, po nuk jam unaj që e vlerësoj, duhet të vlerësojnë institucionet e sigurisë dhe unë mendoj që duhet bërë përpjekje për të kryuar kushte minimale për të imbajtur zhjelën. Qofë të tila përpjekje në bas të vlerësime në sigurisë, nuk mund të bëhen ose nuk janë kushtet e tila, atëherë është të vlerësimi i instituciones për të Do. kompetente, për të vendosur, po ose jo të zjedhjat. Po, dhe si mund të vlerësohet pra pikrësht që e sigurisë, zoti? E...